Xhelal Marku, gazetari akademik me pen e kamera, është libri më i ri kushtuar karrierës së gazetarit nga Mirdita. Në promovimin e kësaj vepre në Akademinë e Shkencave, autori Fran Leshi tregoi dhe frymëzimin që solli këtë libër, ndërsa nuk munguan as lëvdatat ndaj gazetarit Marku. Motivi i këtij libri është i kahershëm, sepse e kahershme është njohja me Xhelal Markun. Ai erdhi në Mirdit si mësues, ishte 22 vjeç dhe më pas 2 vjetëve kaloi në gazetari. Shpjegoj se një ndër arsyet pse ky libër flet për karrierën dhe jetën e Markut është për shkak të pasionit që ai kishte për gazetarinë. Xhelali evidentoi shumë talente, evidentoi pjesë të teksteve duke i bërë një analitik të jashtëzakonshme, pra aty shifja edhe një studius arti. Xhelali artin e tij do ta shtrinte si telekronist, si gazetar, si kameraman. Xhelali kishte një intuit dhe një dashuri për të kapur temat dhe ishte i pari që shkonte te lajmi dhe zvinte lajmi te Xhelali. I pranishëm ishte edhe vet gazetari, i cili për mikrofonin e Ora News ndau emocionet që solli te qendrit personazhi kryesor i një libri. Është i pari që i përkushtohet një figure të gazetarit, si që amun, dhe përzjedhja e një figure të gazetaris është një risi për autort e librave, se rralë herë ndodhë që të ketë një përzjedhja të tilë. Jam shumë mirënjohës dhe për mua është një dhuratë e madhe për këtë libër, që unë për herë të parë bëhem personazh i një libri të tillë monografik dhe për herë të parë këtu njerëzit lexuesit do të mësojnë historinë e vendlinës time, Reçit Dibrës, historinë e fisit Marku. Në promovimin e kësaj vepre morën pjesë figura të tjera të shquara të medias, si dhe kolegë të vet gazetari Xhelal Marku.